shohishim se çdo njeri i thirrën e tokës, të cilin e ka kriju Allahu subhanahu wa taala, pa mund parasysh atë musliman, atë jo musliman, e ka kuptu një realitet të vërtet, nga e cila nuk ka asnjë pikë mohimi, edhe ajo është se kjo botë ku ne jetëm është botë e sprovës, është botë e sprova. Allahu subhanahu wa taala sprovon kanton. Allahu subhanahu wa taala Kur'an ka thonë: "Wa la nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat." Allahu subhanahu wa taala Kur'an i drejton besimtarëve muslimanëve, njerëzisë në përgjithësi dhe ju thotë se unë do t'ju sprovoj juve me sprova të ndryshme. Pra llojet e sprovave janë të shumta, janë të llojshme, janë shumë ngjyrshe. Pa marrë parasysh se kush çfarë ka, mirë po do ta kuptoni realitet se posa lidhen këtë njo ke lidh me një botë e cina është plot ankë, plot probleme, plot telashe, plot sprova. Andaj edhe Allah subhanahu wa taala e cekin disa më të rëndësishme prej sprova, tha: "Njerëzit do t'i sprovojnë në bluan në kumë tha me të vërtet, o ju njerëz do t'i sprovojnë juve për nëksimin e lëmuani vë lëmkusi vë të mëra, dhe vëllohi juve s'kërrimisht do t'i sprovojnë, do t'ja nërë në patë rëskun, pra do t'i sprovojnë me fukaralëk, do t'i sprovojnë juve me pasuri, do t'i sprovojnë me pasuri, t'i kuenë Allah e sprovojnë kur jem shumë, e t'i kanë Allah e sprovojnë në si amërë, o lë në bluan në kumë bishelimin e lëkhofi, më rëndësishme është kina me ju sprovu juve me frikë. Pra një për llojeve sprovave është frika. Frika prej rrezikut, frika prej vdekjes, frika prej asaj, frika prej armikut, me frikë. O lë në bluan në kumë bishelimin e lëkhofi u e lëgjurë, edhe me kumësi, me kukarallot, o nërësi min e lëmuali u e lëmfus, edhe dhe t'ja paksojnë, edhe t'ja bajnë në kësan shpirë të t'juve, pra do t'ju ndodhën dhe një fatkeci që do t'ja marrë do një dashme në juve, parefisin e juve, shoku në juve, o lëmfus i vërë themarat, edhe prej rëskut pasuris juve muj me ju pakuën. Pra vlezet e dashur, nuk ka shë të foli sot për sprovën, nuk do të foli për sprovën, nga se se cili prej neve me një mënyra, me një form tjetër, po s'ka dyshim dhe po më dyshim është i sprovun. E mirë po sot do t'i cekë një disa regula, të cilët besimtari nëse i pranon, i kupton, i praktikon, edhe i qetë për të shmërinë e tina, Allah i do t'a thidh këtë sprovë, formën më të letë, më të mirë dhe të vazhdojë. Andaj po doshë të mendojë t'i kush prej juve se nuk ashtë i sprovun, se cini prej neve, me një formë, apo formë tjetër, vetëm se e ka sprovu Allah subhanahu wa taala. Vezet e doshër, regullë i parë, me të cilën ti, nëse e kuptojnë, do të kish më letë sprovën, apo do të balafaqohësh me të në formë më të letë, apo do të sfidësh në vetë sprovën, deri sa të rritë, deri sa të arish në shkollën, e të knaqëmës me sprovën, Allah subhanahu wa taala, është se dije, dije mirë, Allah i sprovu. Se si kur ti ka dhe shumë tjerë. Dije, se dije, o ti i sprovu, se si kur ti me sprovën tone, ka dhe shumë njerëzë. Shumë tjerë, andaj mos u të rishtohë. Mos me ndëse që ka ndodhë tije, kur kujtë si ka ndodhë tive me tokës. Nëse i smu, pe nga merë ka Allah, e jubja e selam, ka qeni smu. Nëse Allah së dhe gjithë ka sprovu ti me fukarallëk, ka pas me nga mërë të cilët ka njëtu e fukarallëk, si qishë me nga mërë sallallam i dashme o Muhammed Mustafaja sallallam. Nëse jenë në burg, dije se Jusuf e sallallam ishte i burgosu. Nëse ti pushtet, ka dhe Allah pushtet shumë me sprovë, Allah së dhe gjithë një dhe Suleimonit sallallam pushtet. Ka dije të i dashëm, se si cilin prej njështëve, pa mërë parasu i shfar sprovë e ke. A kemi një smund, a kemi një shnosh, a të dish një okormi, a të dish e vlade, a të shpejt bama, a e bom këtë, a më bom a jo, a s'ki pasuri, a s'ki shpi, a të përzonën për shpijës, a po bomur parasysh, vetëm se e kim një irnekte për nga mërë ka Allahot, e veç ati në jetë e Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Se Muhammed sallallahu alaihi wasallam është njeri u cili mësë shumë të është provu këtiren e tukës, a dhe mosë të rishtohë, mosë të mërzit, mosë të kape onkve, mosë të tipe depresioni, mos hinë depresion, se si kur ti, ka dhe të tjerë, bile bile, si kur ti ka qenë njeri ju mëj dasha ka Allah, mëj dalumi, mëj vequmi, edhe është Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. E dita, du të me ditë dhe zëtë dasha, se të sprove cila dhe, pa mor parasit që farke, kësë mu
smutje, pa më pas një sprovë, musibet, të cina nga të dhe neve, duhet me dit një sen, se nuk do dhe vetëm se me urci Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithë shka shka ndo dhe uzullin të rësor, është nën urdhën Allahu të rësovëqe, është nën urcin Allahu të rësovëqe, e kupton kush nuk e kupton, e kupton e shka e ka kuptua, mune dhe me ignoru t'i kush, andaj gjithë shka ndo dhe uzullin të rësor, është nën urcin Allahu të rësovëqe, dhe ne kemi cejt prej këtu i të ju e tini dhe keni mësuar, se gjithë shka cakton Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk cakton keq për robrit e vetë, e kupton kush e kupton, e ignoron kush e ignoron. Regulli 3, dhe cilën ti duhesh me perceptuar, me kuptuar, me jetësun jetën tonë të përditshme, që çdo sprovë tjetër merret për ti, është të kesh bindje të fortë, yakin, bindje të fortë, se Allahu është ai i cili sjell dobi, edhe Allahu subhanehu ve te është ai i cili largon dobi. Andaj po e kuptove kë, edhe po e di, po e kuptove kë se ai i cili sjell dëm është ai i cili largon dobi. Është Allahu subhanahu wa taala. Vaj cili sjell dobin është Allahu subhanahu wa taala. Wallahi vëllazësh, çdo musibet i cili ka menduar, pa marrë parasysh çfarë ke, ti më mor me zemër xhensi, edhe ti më kuptu se Allahu e den dobin, Allahu e den dobin dhe na don dobin, andaj e di që Allahu është Rahmanur Rahim, e di që Allahu zotë është mëshiruesi, e di që Allahu zotë ka thonë sabaka, tha rahmeti jemi ja ka te kalu hidrimit të, edhe di që Allahu Azzawajal në mëshiron neve, ma shumë nëse sa në mëshiron baba, neve, baba, për nona, për prindrit e tonë, bjene vila Allahu a që mëshirë shumë është, që është maj mëshirëshën për vetë vetë të tona, se sa ne jemi, se sa ne jemi të mëshirëshën për vetë vetë të tona. Pra Allahu në dëmë neve, ma shumë se sa ne e dhe në vete. Allahu në mëshiron neve, ma shumë se sa ne mëshiron vetë vetë të tona. Andaj Allahu nuk qaton të shkaj cilin bandam tia. E ka të ka, gjithmonë, ta kesh parasysh, edhe të mendësh, edhe asë njerë mos të arësh, vasijet, këshilë, e pengavejnë të të marjo sëllën, të cilën një dha i për një abasë që të teka në hutëmën e kalume, kur të kujë tha, ma e sabë e të edhe një kun një u këtë e këtë. Tha njerë a dojë për një abasë, jetoj lutë, pse me mendosësh, pse mërzitësh, pse hinë depresion, pse të kopë gojë, pse hinë të lashë edhe probleme duke menduar, kur e dirë se ka thonë për nga me e sasëllën, ma e zove të lemi e kulli uhtje, ajo që ka ndodhë, s'ka mujtë mos me ndodhë. Ajo që ka ndodhë, s'ka mujtë mos me ndodhë. Andaj jetoj lumëtër. Jetoj lumëtër se gjithë shfarë ka ndodhë pije, qatë e ki pasë razi 15.000 vjetë para se mu kryu ti, para se mu kryu qitë dhe tokët, ka pasë me ndodhë. Allah e ka shkujtë. Jam tha lapsë. Lapsë ja tha. Fletorët jam qenër, edhe Allah zë gjele ka shkujtë shfarë ka me ndodhë, andaj se me hingojë, mërzia, analizat të mrejshme, analizat të jashme, me bombardu mendjen tonë e mendime, me zgjedhje të lloj llojta, kur ti e din se ç'ma e sove të lëni kur li uhtiak, ajo çfarë ka ndos mundë mos mendoj. Pse lodh? Pse shkon depresion dhe fillon me bit diazapan? Se ka marrë në ditë nuk ban dobi diazaponi, ki me dojnë heleks. E kur nuk ban dobi heleksit, ki me dojnë dimitrin, e ti i doqin e ki pasën shumë të lirë, me besue bindje të forte me kamerit se të osete me dojnë, ma asofe ka në mjetë një uhtje, ajo që atë ka ndohë, nësë ka mujtë mos me ndohë, e që të shpifje, kjo është me dhenë për zemën, kjo është rahati për qëtë besitat, kur e din këshilën e me kamerit sa se në tjoli të gjithë vetë, kur i thajt një abosit, ma asofe ka në mjetë kur një uhtje, ajo që atë ka ndohë, s'ka mujtë mos me ndohë, edhe ajo që atë ka mujtë mos me ndohë, s'munit me ndohë asë një herë, o ma asë të atë lemje ku një usive, aja që desë ka ndohë bje, kur një herë s'ka mujtë me ndohë. Allah e mos kuj, valla që me pasmoj që atë puni, kësha fitu 1 milion euro, e kësha fitu 10 milion, poro, bilion e tu, le ato, e ca ati, shkollu atë të pilon më analizat mreshme, dhe e sa të rrim me një shkollë, me një eliot trunim, vinë depresion dhe nuk që në zgjelje, tjetër posë se medikamenteve të cilët lodhin, e më punë e ki pasën ma asafën e lemje mund një uftjen, aja që atë ka ndohë, s'ka mujtë mos me ndohë. E pesa, regulli pesa, me të cilën tje që pësën shpirti në sprova, e këto një realitet vazhdojshme, se kjo botë, po e ditë realitetin e kse botës, që pësën është. Po e studiove këtë botë, këtë dënjo, ku ne jemi tuk e jetuar, po allo e rato është, e dhe se kjo dënjo a dënjo sprova, e dhe se kjo dënjo është dënjo sprova, është botë e hongëtë,
bot e stresit, është bot e telashe, është bot e gajle. Ma gjeni një njëri pa gajle, jo, jo, këtë këtë një madhë shumëfata. Pa më në parafish, mërë një njëri unë mërë pasat, i cili ka biljarën e biljarën e biljarën. O Allah, i është në gajle dhe sbrova dhe në antë. Po ma gjeni një latë mërë vakëve, i cili është në skashmëri në vërfri, Allah, i këni me gjithë që dhe ajë është në sbrova. Ma gjeni njëri unë mërë qënush, i cili s'ka asë një dhimje, edhe aja është në sprova dhe në angë dhe në stres dhe në dojë. Ma qeni një një në smut, i cili është në smut, i s'ka që përish një smut, dhe Allah i edhe ajde tënë me gojë dhe me sprova. Se ne duhet të kuptojmë këtë dunjo, se kjo bot është bot e sprova. Allahu nuk na krijoi neve që me jetu në këtë bot. Allahu nuk na krijoi neve që mu knaqë këtë bot. Se kjo është bot e mashtrume, si shtë Allah azo e gjithë, dhillum zalim, është një hije cila është kaluse, është një hije cila shumë shpejt shkon, për këtë i bënkaj me gjozi tha, me konë që Allah azo e gjithë, se kishë kriju këtë bot me sprova, me konë që Allah azo e gjithë, se kishë kriju këtë sprova me stres, me angë dhe me telashe dhe probleme, dhe Wallahi, njerëzit kishin me desh këtë të njo, dhe s'kishin me pas të shirë me dalë për në akiret, me shku me taku Allahën, me taku Muhammedin, e Robertin, Omerin, Osmanin dhe njerëzit e mirë. Andaj Allah e poni këtë të njo të sprove, që njerëzit më gërdi për i kësaj bote, me, që njerëzit mës me lakmu këtë botë, mës me pas lumënet që pjetojnë, që të akim për kësirin të tyre, akiretin, ajo bote që një është pa gajle, pa onfe, pa strese, pa fatkeci, pa musibete, pa zhjohë, atë janë shë vetëm rahatia, lusë në Allah në zëvëgje që të në pa prej atyre. Edhe li gullim i gjashë, me të cilën ne qëtë sëpruf, së fatkeci e të i kalojmë, dijeni fort mirë, se shpëtimi, lehtësimi, a shumë ofë. Kërkujtë që ka zgatë? E ju bërë e sinam, thuhë ka qenë 80 vjetë i smutë. 80 vjetë i smutë. Allah azo e gjelë jala lehtësimi. Mas 80 vjetë. Ibrahim e sinam, thuhë ka jetu 90 vjetë që ka posë mi, Allah e këzë. Për nga merë, njëzit e mirë, pas të për që shtije, vjen lehtësimi. Dhe këtë asë njerë të kuzën e me harurë. Veç arti kur të atishtë me kam kitë bëjstëpun, edhe është Allah subhanu e tala, plus në Allah në zëgje që sëpërohet me të cilën nësë në Allah në zëgje. Pa morë parasysh qëfar lojt ke, qëfar onë të ke, qëfar fatkecije ke, qëfar nësipit i ke, qëfar sëpërohet ke, ti te ka dhe në zërën qëllësi duke i posë parasysh të regula. Duke i posë parasysh se ti nuk je i vetëmi që një ki ke sëpërohet. Duke posë parasysh se ti nuk je i vetëmi që një ki ke sëpërohet. Duke posë parasysh se Allah azza wa jalla është i urti dhe nuk caton vetëm se urtësi. Allah subhanahu wa ta'ala duhet me ditë gjithë se cilë e prej neve se Allah azza wa jalla është ai cili e sjell dobin dhe largon domin. Andaj të ne posë mitë se Allah azza wa jalla është më i mëshirshëm për neve. Lutna Allah.